Mirë mrama gjithve, faleminderit shumë që keni ardhë. Big Mama, që ato kështu dhe të e skjaru, pas 10 viteve që ecin këtë skenë, ma në fund dhe mora guximin me ecë zbath dhe me ndjeta më në skenën. Kështu që faleminderit shumë gjithve që keni ardhë, gjithë këto vite edhe që na keni nderu me prezencën e ju, shpresoj që nuk ju kena zhgënju asnjëherë dhe nuk kena mi ju zhgënju as këtë vit. Edhe as në vitet që do të vazhdojnë. Unë jam këtu për me i nda dy çmime nga televizioni i cili organizon këtë nga Ziko TV. Shkoj me çmimin Best Female nga Ziko TV. Është një artiste nga Shqipëria e cila ka bashkëpunu edhe ma herët me neve, bile ka qenë pjesëmarrëse edhe fituese e një çmimi në Festivalin Çelësi Muzikor në edicionin e fundit, Albana Mesuli. Je thik në zemër, je thik në shpirt, je bujtje kur s'të shoh një dit, je gjysma ime, pa ty s'kam jetë, kërko çka do, se ty fal krejt. Je thik në zemër, je thik në shpirt. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje Kosovë. Atëherë, e falenderoj shumë televizionin Ziko për ftesën që më ka bërë të marr pjesë në Zhurma këtë vit, sidomos për 10 vjetorin ditëlindjen. Atëherë emocionet normal janë të padiskutueshme. Ju përshëndes ne gjithëve, të gjithëve që keni marrë çmime, të gjithëve që jeni prezent. Urime. Faleminderit shumë Albana.